Përdorimi i gjuhës letrare ose thëndryshe standarde në media, për shumë studiues të fushës së gjuhës shqipe dhe letërsisë ka mangësi. Do duhet një studim i gjatë dhe voluminoz me rezultate konkrete dhe udhëzime të qarta mbi këtë temë. Megjithatë, është e pamundur që të anashkalohet ky problem, i cili me shtimin e numrit të mediave është bërë më i ndjeshëm. Shkrimtari Anton Bido e lidh këtë problem me sistemin arsimor në vendin tonë, ku janë formuar edhe punonjësit e medias. Probleme me përdorimin e standardit edhe ose si themi më thjesht gjuhës letrare në media ka, qoftë nga shumësia e mediave, qoftë edhe nga probleme më të gjera se ka që ndoshta vjen nga shkollimi, qoftë në nivelin 9-vjeçar, qoftë në atë të mesëm apo më sipër të lartë. Normalisht edhe gazetarët vinë nga ky sistem shkollor, po themi, dhe kështu që problemet janë kanë ecur dorë pas dorë, janë trashëguar, si thua. Kështu që hasim shpesh gabime të rënda, qoftë në sintaksë, në drejtshkrim, ose po. Shkrimtari Bido e sheh si domosdoshmëri rolin e redaktorit dhe korrektorëve të gjuhës, jo vetëm në media, por edhe në institucione, duke i dhënë zgjidhje këtij problemi të shtrirë kudo. Është domosdoshme vendosja e redaktorëve në media, ashtu sikur është edhe në institucione apo shtëpi botuese etj. Dhe korrigjimi i tyre mendojnë do të ishte domosdoshmëri, ka shkelje të shpeshta, sidomos i vere të këto televizionet informative, e po ti zosh titrat ka plot gabime, të cilat do më thënë vjen re kollaj edhe po nuk ishte si thua informim të plot gjusor. Kështu që unë mendoj që zgjidhja për këtë do të ishin patjetër redaktorët dhe korrektorët e gjuhës, pasi është një problem që sa vjen me sa vëreon, sa vjen edhe rëndohet, të më të vjetre rëndon media tona. Përbetimi gjuhë standarte është i lidhur ngushtë me shkollimin, ndaj mangësi që vjen re, janë një këmban alarmi në mënyrë të veçantë për mësuesit dhe specialistët që meren martimin e programeve dhe teksteve mësimore.